Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Do të kemi të ftuar pas pak në studio një këngëtare nga më të mira shqiptare, pa diskutim e cila vjen me njerë pas një koncerti fantastik që ka dhënë dje mbrëma në Tiran në katedralen ortodokse. Pikërisht një koncert dedikuar muzikës së artistit të madh italian Fabrizio De André. Koncerti titullohej Marcella Canta Faber, sepse bëhet fjala pikërisht për atë që prej pak kohësh mban edhe titullin si ambasadore e kulturës dhe gjuhës italiane në Shqipëri, Marcella Cibukaj. Ja, tek është edhe posteri i këtij koncerti, i cili është shfaqur me shumë sukses dje mbrëma, kështu që për ta folur për gjithë këtë përvojë dhe duke të shijojmë edhe pak emocionet e freskëta më një herë të këtij pas koncerti, duke qenë sot thjesht një ditë pas kësaj ngjarje të bukur, besoj edhe për vetë Marcelën, ne do ta presim në studio për të na treguar gjithçka. Presim Marcella Cibukaj. Mirë se erdhe Marcella, sa e bukur je bërë. Me këtë fustan të kuq dukesh një mrekulli. Gjithmonë një kënaqësi jam. Faleminderit. Edhe urime për dje mbrëma. Faleminderit. Të këndosh Fabrizio De André nuk është e lehtë. Jo, as pak. Nuk është e lehtë sepse vetë muzika e tij, poezia mbi të gjitha që e shoqëron, që kanë një vlerë dhe një peshë dhe një thellësi të jashtëzakonshme. Është vërtet. Ju besoj që artisti, jo çdo artist mund ta këndojë Fabrizio De André. Ë, duhet të jetë mendoj, shumë i kompetuar artisti mendoj, që t'ia dalë mban. Mendoj se pari që duhet ta ketë dëgjuar shumë De André, pra ta ketë pjesë të tij. Po. Dhe më tej të ketë me siguri edhe një zhdërvjellësinë me gjuhën italiane, sepse sigurisht është goxha me tekst dhe me fjalë shumë repertori i De Andrés. Më tej është intelektual, ka një peshë intelektuale jo indiferente. Ishte me shumë emocion kjo koncert, me të vërtet. Por, shkoj shumë bukur. Dhe ka qenë e gjitha në kuadër të javës italiane të kulturës edhe kjo koncert yti, apo ka përkuar, le të themi, me këtë ngjarje? Jo, në fakt, mbylli javën italiane të kulturës për edicionin 2023. Unë kisha këtë detyrë të bukur dhe që e pranova me shumë kënaqësi si ambasadore gjuhës dhe kulturës italiane në Shqipëri, të hapja javën italiane në ceremoninë zyrtare formale së bashku me ambasadoren italian këtu në Tiranë, me rastin e 2 qershorit, që është festa e Republikës së Italisë, dhe ta mbyllja këtë javë me një koncert, ashtu sikurse është më bukur dhe më shijon edhe më shumë me muzikë. Dhe diçka tërësisht të reja, ky repertori De Andrés në Shqipëri. Edhe një herë të falenderoj dhe mësi po presë të nga rëfesh në detaje tani, çfarë ka ndodhur dje mbrëma dhe ne gjithashtu të ndajmë edhe imazhet që kemi filmuar dje, sepse kemi qenë me kamerën tonë aty dhe kemi përgatitur një reportazh pikërisht për këtë koncert të bukur të realizuar. Shohim insertin e përgatitur dhe kthehemi në studio. Marcella Canta Faber, një koncert i veçantë, ashtu sikurse është poezia dhe muzika e kantautorit dhe poetit italian Fabrizio De André, erdhën të interpretuar dje me zërin e mrekullueshëm të këngëtares shqiptare Marcella Cibukaj, e cila u shoqërua nga 11 muzikantët e tjerë në skenën e qendrës kulturore të katedrales ortodokse në Tiranë. Ambasadore e kulturës dhe gjuhës italiane në Shqipëri, Marcella Cibukaj nderoi këtë artist të madh italian duke sjellë për publikun 16 këngë. Të pranishëm në sallë ishin edhe shumë personalitete si ambasadori italian, personazhe të njohur ardhshës të muzikës së Fabrizio De André. Patyshim një natë e mrekullueshme, një natë e paharrueshme, një natë e një muzike të mrekullueshme italiane, por e kënduar bukur nga një këngëtare e shkëlqyer. Me rastin e javës së muzikës italiane, kjo ishte një koncert i mrekullueshëm, edhe një omazh për një artist madh si Fabrizio De André. Koncerti ishte fantastik, Marcella ishte në top form. Unë bashkëpunoj bashkëshortin tim, jemi adhurues të De Andrés prej vitesh, kështu që ta dëgjoje të sjell nga Marcella ishte me vërtet fantastike. Në fakt ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme. Është jo vetëm nga vokali këngëtares tonë të mrekullueshme Marcella Cibukaj, po edhe nga bashkëpunimi i dy kulturave dhe bashkërendimi i një kulture kaq të mrekullueshme dhe një arti kaq të mrekullueshëm sa arti italian,
me një vokal të mrekullueshëm, një thesar që ne kemi në Shqipëri që është Marcela. Koncerti ishte i mrekullueshëm, Marcela ishte perfekte si gjithmonë, orkestrimet shumë të arrira, dhe njëkohësisht Fabrizio De André madhështor si gjithmonë. U bë disa kohë që e pres këtë koncert të Marcelës në interpretimin De Andrés dhe ishte shumë fantastike e gjitha sot. Grupi muzikor ishte ngecje vogël, po në momentin që do të jetë gati unë dua ta dëgjoj sepse ishin emocione të marrë të freskëta fare të gjithë publikut që ka qenë aty në sallë dhe ti e pesë sa entuziast ishin të gjithë, ëh. Super të emocionuar. Super të emocionuar. Edhe unë në fakt e rëmbyer nga emocionat e mbrëmjes, për herë të parë po dëgjoj, domethënë impresionet e para që kanë patur në gjithë publiku pas shfaqjes dhe më bëhet zemra mal kur dëgjoj fjalë të mira për mbrëmjen në tërësi, për mua, por edhe për vlerësimin që i bëhet një autori që nuk është kaq komercial ose kaq në panoramën e muzikës italiane. Fabrizio De André është konsideruar më tepër shumë elitar, shumë domethënë në një dëgjim shumë të limituar, domethënë nuk ka qenë kurrë i hiteve apo nuk e di, domethënë sikurse për shembull mund të kenë qenë emrat e tjerë të muzikës italiane. Ka qenë shumë i përzgjedhur repertori i tij, shumë i thellë, shumë me peshë artistike dhe për këtë ama ka dhuruesit e vetë edhe në Shqipëri. Po, dhe unë u habita me të vërtet. Në fakt, sala e koncerteve të katedrali ortodoxe në Tiran mba në diku të 700 vënde. Më kanë thënë dje që pa mundësia për të gjetur një vënd të lirë, dhe me thënë, janë larguar më shumë se 300 persona. Pra, këtë kemi patur një flukë njerëzish. Kemi, është vazhdimi materialit kyta, shojmë tani, sëse ishte i bukur. Fabrizio De André, kantautorin e njohur italian të viteve 60, profesori Yljeta Liçkaj, ka pasur mundësi të takonte personalisht dhe e kujton kështu takimin me të. Unë kam pasur fatin ta njoh, kam pasur relativisht, mund ta quaj miqësi, po njohje, kam pasur shpesh takime me të. Kuriozitet të një idhull që kam pasur gjithë jetën, idhull dhe e kam përkthyer në këngët e tij, se ka qenë poet. Një moment surpriz për publikun gjatë mbrëmjes ishte edhe kur në sken u ngjit Vitmar Basha, partneri i jetës i Marcela Çibukajt, dhe së bashku performuan duke dhuruar shumë emocione me hitin Andrea. Një natë magjike që do ta mbaj më gjatë, emocionet e Marcela Çibukajt pas koncertit ishin të mëdha. Jam plot me emocione edhe për faktin që salla ishte e mbushur plot dhe për plot me njerëz, me art dashës dhe mendoj që kaluam një dy orë pothuajse të bukura, plot art, plot poezi, plot muzikë të mirë. Unë mendova do vinë, po, disa miq, do vinë njerëz që më ndjekin, por unë nuk e mendoja dot gjithë këtë, domethënë, kërkesë dhe dëshirë, kuriozitet për të qenë pjesë e këtij koncerti dhe ishte një eksperiencë e zakonshme të ndaja skenën dhe me muzikantët e talentuar. Një mrekulli e vërtet. Jam plot me emocione atë. Marcela Cantafaber ishte dhe koncerti që mbylli ditën e djeshme javën kulturore italiane. Okej, kryesorin e dëgjuam, ishte java italiane e kulturës, u mbyll, mbaroi me sukses të plot, sepse ka pasur shumë aktivitete, po besoj që ka qenë qershje mbitor ky koncert i fundit, apo jo që ti ke realizuar? Mendoj se po, të paktën kjo ishte edhe përshtypja që mora dhe sot në mëngjes nga gjithë stafi i ambasadës dhe ambasadorit vetë, që ishte një mbrëmje me të vërtet që të i kaloj çdo lloj pritshmërie, shumë e arritur në nivelin artistik dhe e përqafuar nga një publik kaq i gjerë, madje siç e thash dhe pak më përpara, jo vetëm që nuk priste që salla të mbushej kaq shumë, por që të kishte kaq shumë kërkesa dhe shumë njerëz më vjen keq që nuk arritën dot të gjenin një vend për ta dhe
Por një lajm i bukur është që mendojmë së bashku me ambasadën ta përsërisim si mbrëmjem në Vjeshtë, një sallë më të madhe. Në një sallë edhe më të madhe. Fantastike. Edhe më të madhe. Po, kjo është një, domethënë, diçka që erdha në dieni pa kohë më përpara dhe unë me shumë kënaqësi do ta interpretoj përsëri dhe Andren mes dhe projekteve të mia që kam si artiste këtu në Shqipëri. Ky është një kantautor shumë i dashur për mua, unë Faber, Faber. Rasin Mish, Faber është është emri një lloj emri arti tjetër e kanë po, shkurtuar Misht. Jo, është historia. Faber është një pseudonim nëse nuk gaboj i dhënë nga miku ti i ngushtë Paolo Villaggio, ndryshe ne të gjithë e njohim si protagonisti Fantozzi. Edhe ai Genovese, shumë mik që në fëmijëri me Fabrizio De André dhe me sa di un këtë emër ja ka dhënë sepse Fabrizio De André përdorte qoftë në shkrim apo në skica lapsin i markës Faber. Dhe Faber në fakt është edhe një fjalë që vjen nga latinishtja, unë kam studuar 5 vite latinishte dhe greqishtet e vjetër, dhe madje duke u lumtuar pak në të studimet e vjetra, Faber në do të thot fabrikator, pra një person që prodhon, që kryon, dhe me siguri ishte një titull që vetëm Fabrizio De André mund t'i ipet për kryimet që a i ka dhenë. Dhe kemi një fragment për teleshikuesit, vetëm për të gjuar pak muzik nga Fabrizio De André, se sigurisht është vështirë edhe të bësh kolazhe, s'mu të bësh kolazhe e thjesht Fabrizio De André, kështu që më japim vetëm një fragment edhe e shojmë pak cili është ky artist i madh italian. Kuqinë ka tek fjala, absolutisht, poezia e tij është e jashtëzakonshme. Nuk është e thjeshtë të përcjellësh në skenë një autor i cili ka patur një krijimtari me të vërtet ndryshe nga çdo kantautor tjetër italian. Ka qenë shumë kërkues ndaj përdorimit të fjales, përcjellte të mesazhe shumë të thjeshta, por përdorimi i fjales ishte kaq i artikuluar dhe kaq i kërkuar, sa bënte diferencën në krahasim me të gjithë kantautorët e tjerë. Përtej peshës dhe rëndësisë të fjales në repertorin De Andrean, me siguri vjet re edhe përpunimi e aranzhamenteve edhe orkestrimet e këngve, kishin dhe ato mesazhe brenda. Në repertorin e De Andres dhe janë shumë albume, në fakt ishte vështirë shumë të përzidhni një repertor të limituar për aq orë sa mund të mbaj një koncert, sepse të gjitha këngët janë të bukura dhe të gjitha meritonin të ishin të kënduara. Por nga të gjitha repertori, nga gjithë repertori këngët, kanë se cila një ndikim vete ose një kontaminim kulturë është folklorik ndryshe nga tjetra. Dhe ai ka dashur shumë që të marrë pak, si që ishte për shumë në këtë rast, e pa me dhe në insertin Don Rafae, me nuancët e Napolit, edhe pse ai vetë ishte Gjenovez, ka jetuar shumë vite në Sardenja, dhe në Sardenja ka marrë pak edhe nga ndikimi i muzikës sarde, madje ka shkruar edhe në dialektin sardë, ashtu si kur se është rikëthyre rënjëve dhe ka shkruar këngë të mrekulueshe si që është Kryza Dema në dialektin Gjenovez, që t'ingolon shumë si një portugalisht të jëmbën. Ka patur një vëmëndje të jashtë zakonshme ndaj historive dhe ndjenjave të atyre të cilët shpeshherë nga shoqëria lihen më njanë, ose nuk i jepet privilegjit të ngrejnë zërin, ose të thonë të tyren, ose të kërkojnë të drejten apo lirinë e tyre. A i ka patur gjithmonë një kujdesi nda e këtyre historive dhe është munduar në përmjet këngve të japi zë, asaj pjese të shoqërisë që në i farë mënyre ndihet e humbur, ose e lën pasdore. Ka trajtuar shumë tema dhe të forta, madje në karrierën e tij të gjatë, të paktën dhe nga intervistat dhe nga historia që ne kemi dëgjuar në mediat italiane apo në radio apo nëpërmjet këngëve, ka patur edhe shumë censurë në këngët e tij. Disa herë këngët e tij dukeshin me shumë skepticizëm për sa i përket lirisë që ai përdorte në gjuhën e shkruar. Një kantautor, këngët e tij në momentin që përfshihesh edhe dëgjoje me kujdes tekstin, ti imagjinoje imazhet, edhe duket sikur përshikoje praktikisht një film, është shumë më tepër se një këngë. Është e vërtetë. Ishte të dy elementët shumë të fuqishëm. Domethënë ishte në gjendje të krijonte edhe imazhin, po aq të fuqishëm sa fjala edhe melodia. Të vinë shpesh herë këngët vinin si një skenë, siç është për shembull La Guerra di Piero, Lufta e Piero, tregon për dy ushtarë, të cilët gjenden në front lufte, dy të rinj, i përkasin luftrave të parës dhe të dytë botërore, të cilët
me të njëjtën dashuri për të jetuar, me të njëjtën ëndra siç e kanë të rinjt për të krijuar jetën e tyre, për të dashuruar, ama gjenden për rrethanave të jetës dhe të ndoshta edhe vendosmërisë të dikush tjetër, që është në fuqi, në pushtet, kanë vendosur të bëjnë një luftë dhe këta të rinjt që gjenden përballë njëri tjetrit. Dhe e vetmja gjë që i dallon është vetëm ngjyra e uniformës, secili lufton për shtetin e tij, por asnjë gjë tjetër nuk i ndan. Janë të dy të rinjt që duan të jetojnë jetën. Dhe në këtë aspekt, këngët e De Andres, sigurisht repertori i tij, ka një aktualitet të jashtëzakonshëm. Edhe pse janë këngë shpeshherë që janë shkruara në vitet 60, 70, 80 ose 90, 30 vite më vonë, 40 vite më vonë, ato duket sikur tregojnë disa herë të njëjtin realitet që jetojmë edhe sot, mjaftojnë të shohim luftrat që po ndodhin edhe jo shumë larg nesh ose histori të njerëzve të cilët akoma vuajnë për të dalë me të vërtetë në të drejtat e tyre. Dhe kanë shumë aktualitet, kanë një fuqi të jashtëzakonshme. Dua të ndaloj tek një moment tjetër special i mbrëmjes, ku ti me Vitmarin, Vitmar Bashën, interpretuat të dy së bashku njërën prej këngëve të Andrea. Andrea, po. Duar të dy bashk, një këngë Një këngë e cila faktikisht prek një tematikë të veçantë, e një djali që i cili nuk i gjen veten të adaptuar ose të pranuar nga shoqëria, për shumë arsye qoftë edhe për zgjedhjet e tij seksuale ose jetësore, dhe e ndërthurur kjo edhe me luftën, sepse Andrea është edhe një ushtar. Përsodhet me një variant pak më modern, me një interpretim. Ta dëgjojmë pak. Atëre, nisim nga fakti që unë që në fëmijëri kam qenë dëgjuese e dashuruar me Fabrizio De Andrén. Ndërkohë, Vitmari, që vjen nga një dëgjim tjetër pak më rock and roll, pak më i rockut anglo-amerikan, Fabrizio De Andrén nuk e kishte përfshirë kur në ato dëgjimet e tij në mënyrë kaq të apasionuar. Mirë po, në këto 5 vite që jemi bashkë, kaj shumë e ka dëgjuar nga unë dhe kaj shumë e ka rinterpretuar apo rikuptuar dhe njëherë tekstet e De Andres, është futur në botën e De Andreane dhe tani është ai që vë gjithmonë diskun e De Andres në makinë kur kemi udhëtime. Dhe kur mi thash që do kisha një koncert mbi De Andren, më thëma shumë bukur, dua të këndoj edhe unë, dhe shëna të bëra De Andreane dhe ty. E bukur. Arrita të të ndroja dhe ty. Cimi prej ushe zjodhi këtë këngë, dhe pse pikër zjodhi këtë këngë, mes 16 këngëve që ka pasur këj koncert, të përzjedhura të interpretonit së bashku? Në fakt, këtë këngë unë e kisha renditur pas një këngë shumë të bukur dashurie, dhe i thash Vitmar, do këndojmë një këngë për dashurin, apo një këngë që tjetë më nuancat të themi këshu, të orkestrimit më rock edhe me një mesaj të fort. Më thëmë, ma këngët e dashurisi kemi këndojmë një aftuar shumë. Tani mund të këndojmë një këngë pak më të fort, okej, i thash. Dhe në fakt, vinte me një herë pas më këtu më rëmbene dhe valdzen. Isaj, bukur kjo moment. Kjo ishte totalisht e improvizuar. Improvizuar nga Vitmari. Gjalli surprizave, Vitmari, gjithmon të për surpriza. Shumë e bukur. E...
Dhe ke qëndruar një budhje aty dhe ti, shumë kurse bëri gjithë atë spektakël të bukur aty për ty, gjithë atë dedikim se ai kërkon. Edhe Rudina, po edhe unë dedikimi dashurie. Edhe unë jam ndrojtur, edhe unë kam ato emocionet e mia tani. Meritonte, meritonte. Ja dash më vonë. Më vonë. Pas kamerave. Pas kamerave, po shumë bukur. E keni një kujtim shumë bukur do të. E kemi një kujtim shumë të bukur, ashtu se kurse kjo mbrëmje do jetë një kujtim shumë shumë i bukur për mua edhe fal muzikës që më ka ndëruar 11 instrumentistë të jashtëzakonshëm. Janë të gjithë talente shqiptare, artistë që kanë studiuar prej vitesh dhe janë me të vërtet, kanë qenë të mrekullueshëm për interpretimin e këtyre këngëve, nuk janë të thjeshta për t'i sjellë në orkestrime, por edhe me siguri dhe në një kohë rekord, ç'është e vërteta. Dhe kanë qenë jo vetëm shumë të përpikt në ekzekutimin e këngëve, por edhe me shumë dashuri, me kanë përcjell gjithmonë shumë pozitivitet edhe gjatë provave. Një tjetër personalitet i ftuar gjatë kësaj mbrëmje ishte edhe shkrimtar, një intelektual që ne të gjithë e njohim, Yllieta Liçka, i cili me të cilin unë jam njohur gjatë ditëve të organizimit të koncertit. Një mikesha ime më tha, e di që ke edhe një tjetër të pasionuar pas Fabrizio De Andres, shumë të pasionuar, i cili është munduar dhe në vite të sjellin në disa evenimente mbrëmje me tematikën e Fabrizio De Andres. Thamë, pse nuk këtë takoheni dhe bëni një bashkë bizetim? Dhe ne në fakt u takuam së bashku me zotin Liçkaj dhe në shkoj kaq bukur më abeti duke bisetuar për këngët, për tekstet, edhe për njohjen që ai kishte patur. E kishte personalisht, nuk dita nga ajo që rrëfeu në insertin që shfaqim pak. Po, është vërtet. E kishte takuar disa herë personalisht. Po, në gjatë viteve 90 ai kishte patur mundësinë që të kishin komunikuar nëpërmjet telefonit së bashku dhe mëtej ai kishte qenë i ftuar në shtëpinë e De Andres në Sardenja dhe kishin kaluar disa ditë dy familjet bashkë. Wow. Dhe kishte kujtimet e jashtëzakonshme, madje dhe me shumë emocion brenda. Unë kam përshtypjen që në këtë rast dy intelektual që takohen me siguri edhe një rëndësi emri vet Fabrizio De André emocionon. Kam përshtypjen edhe si dëgjues ta takosh për herë të parë do të jetë shumë emocionues. Jo vetëm kaq, por Yllieta Liçka është edhe u bë dhe ndërmjetës shumë i rëndësishëm për të komunikuar me fondacionin Fabrizio De André, i cili drejtohet nga e shoqja zonja Dori Geci. Erdhi në DNI nëpërmjet zotit Liçka të këtij projekti, të këtij koncerti dhe jo vetëm që aprovoi edhe për çështjen e të drejtave të autorit dhe tjera me radhë, por madje kanë shprehur dhe shumë kuriozitet të dinë se si Tirana, si publiku shqiptar e pret dhe e përcjell. Me shpresoj unë kur të jetë era e dytë e këtij koncerti. Unë shpresoj që po. Do ishte shumë bukur sikur të ishin. Unë shpresoj që po. Do ishte një mrekulli. Ne ftesën e kemi bërë zyrtare tashmë. Kam përshtypjen që në koncertin e radhës do ishte shumë kënaqësi ta prisnim. Uroj që të ndodhe dhe të realizohet ashtu siç ti e ke imagjinuar dhe siç e meriton. Edhe gjithë iniciativa jote dhe puna që ke bërë ti për realizimin e këtij koncerti, po edhe vetë emri i Fabrizio De Andres, i cili vjen le të themi, kaq bukur i prezantuar këtë herë në Shqipëri si asnjëherë tjetër, duhet të thënë. Më bëhet shumë qefi, më bëhet shumë qefi që është pritur kështu. Mbaruan punët e këtij sezoni, mund ta quajmë këtë sezon punë të mbyllur tani. Ke pushime përpara apo ti si pjesa tjetër e këngëtarëve ke agjendën në këtë verë? Unë tani e hap sezon. Tani e fillojmë agendën. Faktikisht kemi shumë pak kohë dispozicion gjatë verës për të bërë pushimet. Unë përfitoj nga rasti që t'i kalojmë të gjithë së bashku me familjen, si unë edhe Vitmari që i kemi larë këtë dy, dhe ata janë shumë të mallëngjyer për Shqipërinë, kështu që nuk preferojnë të shkojnë diku tjetër, duan në Shqipërinë, duan të shijojnë ato pjatancat që i mungojnë ose ato vende të flasin gjuhën e tyre, i merr malli për njerëzit dhe ne përfitojmë nga rasti që të shoqërojmë kudo ata duan. Dhe në këtë rast ka shumë vende të bukura për të ofruar dhe për t'u kënaqur realisht, kështu që është një ditë shumë e mirë. U bën tashmë 12 vite që unë jetoj në Shqipëri. Me siguri për mos të qenë edhe hipokrit. Është një vend i cili ka akoma shumë nevojë për të përmirësuar shumë aspekte.
por është kaq i bukur dhe jemi kaq me fat që jemi shqiptar, sa unë ndihem gjithmonë e çdo ditë më krenare. Jam e lumtur. Jam e lumtur kur shoh ato fshatrat e bukura, kur shoh bregdetin ton të mrekullueshëm, kur na shijon qoftë edhe një pjatë e thjeshtë me një copë bukë dhe me djathë me vaj ulliri. Ku ka më mirë, gjëra natyrale. Ne kemi kaq shumë gjëra të bukura. Duke nisur nga kostumet tona të bukura, nga historia, nga folku, nga folklori joni bukur, nga muzika jone bukur shqiptare. Unë jam e dashuruar, dhe me thënë, më bëhet qefi që jeta më solli përsëri në vendin tim pas kaq shumë vitesh. Edhe pse mundohemi në atë valixhen tonë të kulturës që kemi marrë, qoftë edhe në vitet jashtë Shqipërisë, ta sillim në skenë, të përcjellim dhe një kulturë tjetër, një mbrëmje ndryshe. Unë mundohem gjithmonë që të ndërthur dhe të pasurojmë si artist çfarë ka të bukur Shqipëria. Kjo është e kam mision. Dhe ka shumë gjëra të bukura, absolutisht. Ju artistët mund gjeni lënë të parë për të krijuar pafund në këtë vend, apo jo? Kjo është e vërtet. Mirë, unë ndërkohë të uroj sigurisht një sezon shumë të mbar, të uroj të lodhër sa më pak, po besoj që do jetë pak e vështirë. Kjo sepse do jetë i ngarkuar më mendja, apo jo? Do filloj përsëri lodhja edhe sepse së shpejti kam dëshirë të publikoj albumin tim të parë. Brenda sezonit të verës? Po, albumi ka përfunduar, është një bashkëpunim të cilin e kam kryer me artistë të rinj dhe shumë të talentuar në studio. Kemi një vit që punojmë mbi këto këngë, janë këngë shumë të bukura. Dhe që synojnë dhe ato të lartësojnë gjithmonë më shumë muzikën shqiptare. Kam dëshirën t'i përcjell tek publiku i gjerë në fillim të vjeshtës, aty kur kemi mundësi që t'kemi dhe vëmendjen e dur, se tani do jemi të gjithë nëpër plazhe dhe janë të justifikuar të jenë nëpër plazhe. Dhe do jetë një mbrëmje ose dy mbrëmje prezantimit të jo vetëm të këngëve të reja, por edhe të këtyre viteve që tashmë unë po kaloj në Shqipëri, mbushur me këngë, mbushur me eksperjenca të bukura dhe me njerëzit të cilët kanë qenë pjesë e këtij rrugëtimi deri më tani. Si, është shumë bukur. Me Vitmarin besoj gjatë gjithë verës do t'u thonë bashkë nëpër të gjitha këto evente, le të themi që jeni, është më e lehtë kur jeni të dy bashkë, ndani. Është shumë herë më e lehtë, është shumë herë më e lehtë. Vitmari është ai që më përkra më së shumti në çdo haptimin. Dhe me siguri sa herë që e kam afër, unë ndihem sikur kam shtëpinë time kudo. Kështu që ne shpeshherë ndajmë edhe skenë, ndajmë edhe projektet bashkë, dhe është kënaqësi dhe të udhëtojmë, kemi këto bisedat e gjata, ose dëgjojmë muzikën tonë gjatë rrugës, disa herë kemi dhe muzikantët me vete, dhe janë momente të bukura. Ne jetojmë një jetë shumë të thjeshtë, nuk kemi qejf këto, nuk në apasionojnë shumë këto gjërat shumë mondane, si tonë italianët, ose nuk e di... Vanitoze, në pëlqen jetë e thjesht, në përqenjë uthimet të thjeshta, të shiojmë vëndet të bukura, mundësisht në mes të natyres, në përqenjë e zakoni shumë natyra. Po besë shia vërtet këtu që ndronë, ato mund tjenë diçka, po ajo që të përmbush shpirtin, është ajo e vërteta originalia, edhe gjithka që në duke është e thjesht, po mendoj që ka një fuqit jashtë zakonshme, brënda. Është e vërtet. Do është tjenë shpirtin, edhe sytë, ku doj që... Po, është fati madhë, është një bekim me të vërtet keshkra, një personin që do dhe në këtë rast edhe që ndanë, pse jo dhe profesionin. Për dasma nuk po të pësë këtë herë, po të pësë herë tjetër, kur të vishë... Po, me kaj sa kanë, sa po kushtojnë të dasma me rëdina, në konvenon të shpenzojmë në udhëtime. Ju vipa të vidoni dasma të falë, asë këshu kjo ka dalë nami. Ka probleme shpenzimesh, po. Jo, nuk e di. Dëshira gjithmonë. Lezoja komendet, në përgjësi kur bëjan këto eventet e personajëve të njohur, edhe në përgjësi komendet, ju i arsa, u knashët ju vipa, se i profitoni falë asgjërat. Po bëjmë shaka, në fakt është e vërtet, sot influencuesit dhjetë që është një kategori më vete, që në infra mënyrë është një loj bashkëpunimi që bëhet, po edhe personajët e famshëm, për te një punë e tjerë zakonshme që kanë, tjesh i famshëm sot nuk është e letë. Flasë për ata të famshëm që kanë arritur famën me punën e tyre dhe me gjithë impenjimin, kohën, përkushtimin, djerës, në lodhin e pa fundme, edhe
Marcela është njëri nga ata artistë të cilët e kanë krijuar emrin e vet me një përkushtim të jashtëzakonshëm, edhe duke fituar çdo ditë nga pak zemrat e publikut, dhe sot ti renditesh tek artistet më të mira. Kështu që jam e sigurt që kushdo do ta mirëpriste Marcelën të organizonte jo dasmën. Po shumë po, jo, dhe faktikisht ofrohen. Jo, kam shumë. Nuk është kjo arsye. Kam shumë shoqëri dhe miqësi në fakt me të gjithë për shkak të punës, edhe për shkak të punës. Të cilët të gjithë ofrohen kur të bëjmë të dasmën, thonë, sepse i kemi gati të gjitha. Mirë po, ç'është e vërteta, ja vlen gjithmonë të festosh. Më thënë, jeta duhet celebruar, përsa ko gëzojmë çdo ditë që na dhuron Zoti, duhet festuar. Dhe çdo fest është më se arsyetuar që të bëhet, pse jo edhe për të celebruar dashurinë. Ne jemi marrë më tepër me pjesën e punës edhe të jetojmë njëri tjetrin ashtu siç jeta sjell. Nuk mund të themi që nuk e kemi menduar. Se jo, dhe mund të vinë një festë e bukur për njerëzit që na duan. Si rëndësishme që ju jeni bashkë dhe kjo është dashuria, është e para dhe është ajo aty, ke gjithçka. Ti ishe shumë e bukur ajo që the, kur kam vitmarrje me vete, duke sikur kam shtëpinë me vete. Shtëpia udhtojmë së bashku, edhe shtëpia udhton bashkë me ne, kështu që është ndjesi shumë e bukur. Edhe lum kush e përjeton një emocion të tillë pa diskutim. Mirë, Marcela, unë t'uroj një verë të shkëlqyer, aktivitete sa më të bukura, sa më të veçanta, të sjellësh për kënaqësinë tënde, por edhe për publikun që do të. Faleminderit shumë për ftesën edhe për kujdesin nga ana jote Rudina. Por edhe gjithë stafit që ishte prezent në koncert. Ata e kanë shkuar shumë dje. Dhe që kanë patur me shumë delikatesë edhe pa dhënë shumë, domethënë ngarkesë mua para skenës për të marrë ato impresionet, për të më xhiruar. Kanë qenë me vërtet shumë. Falenderoj shumë nga zemra. Keni një staf të mrekullueshëm. Janë të mrekullueshëm, janë gazetarë të talentuar edhe të përkushtuar. Mirë, me që ishim me Marcel në këtë pjesë të parë dhe folëm u prek, le të themi, nëpërmjet këtij koncerti edhe java italiane e kulturës që sapo është përmbyllur, pra pikërisht dje mbrëma në Tiranë. Sërish në kuadër të kësaj jave, në kuadër të shumë aktiviteteve të organizuara të ndryshme dhe shumë të këndshme të kulturës italiane, dy ditë më herët ka qenë një tjetër aktivitet i rëndësishëm dhe shumë i veçantë. Ka qenë një pasarel veshjesh, kostumesh arbëreshe, të cilat kanë parakaluar për para një publiku në një nga sheshet e Tiranës, kanë përshtype në sheshin Italia, kanë qënë 50 modele nga 21 komunat të Kalabris, të Fondacionit Arbëresh dhe të Liceut Klasik San Demetrio Koronet, të cilët kanë sfiluar pra pikërisht në sheshin Italia. Ne kemi qënë aty me kamerën tonë dhe kemi xhiruar këtë projekt të bukur edhe këtë ngjarje kaq të bukur kulturore. Shohim së bashku. Një paradë e bukur e kostumeve arbëreshe, shumë gjyshe dhe të çmuara. Rreth 50 modele nga 21 komuna të tre qarqeve të rajonit të Kalabrisë, të Fondacionit Arbëresh dhe të Liceut Klasik të San Demetrio Korone, sfiluan ditën e djeshme në sheshin Italia, duke kthyer traditën dhe kulturën arbëreshe në kryefjalën e javës italiane. Ma absolutamente ci troviamo a casa nostra. Të gjithë fëmijët flasin shqip edhe në familje, por që ne kena edhe kursin e gjuhës së arbëreshe në përshkolla, edhe gjatë vitit bëjmë edhe aktivitete kulturore arbëreshe në komunë, në mënyrë që të mbahen e truhen vlerat e kulturës tradite arbëreshe. Qytetarët e pranishëm patën mundësinë të admirojnë nga afër 10 veshje karakteristike të zbukuruara me xhevahir arbëresh, krijimtari e mjeshtrit argjendar Gerardo Sacco, duke kujtuar kështu artin e traditës arbëreshe. Pranishëm në aktivitetin që vjen në kuadër të javës italiane të kulturës, ishte edhe ambasadori italian në vendin ton Fabrizio Bucci dhe ministra e kulturës Elva Margariti. Ai përshëndeti të pranishmit duke nënvizuar edhe njëherë faktin edhe marrëdhënien e fortë kulturore midis dy vendeve. Fili lidhës i gjithë eventeve që kemi organizuar është kjo ndjenjë e madhe miqësie, afërsie mes Italisë dhe Shqipërisë. Dhe kjo afërsi shprehet mjaft mirë përmes asaj që ju jeni sot këtu dhe përfaqësoni këtu, duke dëshmuar fizikisht dhe vizualisht me këto ngjyra të mrekullueshme, me këtë pjesëmarrje të bukur me të gjitha bashkitë dhe të gjitha qytetet. Po një pjesë e mozaikut madh të lidhjeve ngushta që kemi me Italinë në këtë celebrimin e javës së kulturës italiane, nuk mund mungonin arbëreshët edhe patjetër për ne dhe një mënyrë e mirë reflektimi për të parë se si ne shqiptarët dim ta ruajmë
mirë për të rinjtë tanë, që ta kthejnë pa kokën pas nga e shkuara për të mësuar dhe më shumë. Për ne ka të veçantën se kemi kohë tashmë që punojmë bashkë me arbëreshët për sjelljen e një dosje të përbashkët në UNESCO. Ne jemi munduar që pothuajse çdo shtet të sjellë një koncert të madh, të sjellë aktivitete të tilla në sheshe. Di të them që shumë shpejt do të kemi Ricky Martin në Shqipëri. Rreth 200 arbëresh kanë ardhur në tokën e të parëve të tyre, bashkë me kulturën, traditën dhe zakonet e vjetra. Me kostumet që karakterizon se cilën zonë, zonjat arbëreshën arrëfejnë se çfarë kanë ruajtur deri më tani, edhe pse sot si asnjëherë më parë, trashëgimia e zakoneve tek më të rinjtë po bëhet e vështirë. Ne e përdorim këto veshje këtu për ditën e dasmës, ku martohen nuset. Tani çdo fshat ka një veshje partikolare tek ngjyrat më shumë. Te fshatrat kur jetoj unë, ne jemi 7 fshatra shumë afër njëra tjetrës, edhe ndryshimin e kostumit në sëri se kemi tek ngjyrat. I vestito e un vestito? Të vestit që kam veshur unë, është një kostum shumë antik, që ajo e sjell me shumë dashuri dhe me shumë mirënjohje, me shumë respekt kostumi tradicional që ajo sjell. E che noi ancora oggi indossiamo con orgoglio. Il vestito per noi è la nostra identità. Questo kostum e kam kostum në sëri e kur martohem. Kostumi e ka qepur mamim, e sjell me shumë dashuri. Jo pse është vetëm arbresh, pa jo ka mamin shqiptar dhe babin arbresh. E da italo-albanese. Per quello che sappiamo noi, è il vestito, diciamo, della festa. Është një veshje që ne kena ta shigu, që nga originet e para të arbreshve në Kalabri, edhe është veshje që përdoret sidomos në ditët festive. Nei giorni di festa. Questa manifestazione è molto importante. Sot për ne është një ditë e veçantë, se marrim pjesë në këtë aktivitet të prezencës së arbëreshëve në Tiranë. Jena shumë të lumtur për mikpritjen. Unë ne prezantoj provincën e Kozencës, ku kena numrin më të madh të komunave arbëresh në provincën tonë. Në prezenca jonë sot to forcon edhe marrëdhënien mes Shqipërisë dhe Italisë, edhe jepëm edhe rëndësi prezencës së arbëreshëve. Më jamë e më jati fjasë në arbreshë, mja nonna fjasë solo arbreshë, no italiano. Tu ashtë linja, mi vula a comprato tu kruja in Albania, kiki tu ashtë keza, kiki tu ashtë coha. U shoqërua mes muzikës dhe valeve tipike arbëreshe, si dhe interpretimin e këngëve popullore të luajtura nga dy grupet e San Giorgio Albanese. Gjithë kësa jave, në pothuaj si të gjithë teritorin e vendit ton, ishë programuar e 70 aktivitete për të promovuar kulturën, muzikën, kulinarinë, sportin, artin italian në vendin ton. Ky është një projekt i Ministrisë së Kulturës, Javët Kulturore Ndërkombëtare, cili është në vitin e tij të dytë, se vjet do të kemi edhe një kulturë më tepër, do të jenë 20 shtete të cilat do të sjellin në Shqipëri kulturat e tyre, artin e tyre. Në fakt dita e arbëreshë ishte një ditë shumë e veçantë sepse prej shumë vitesh ata nuk vinin kaq shumë të përvajsuar në Shqipëri me një ditë të dedikuar në për çdo aspekt që i bën ata të veçantë nga kulturat e tjera. Ata janë një ndër mbajtësit më treguesit më të fortë të identitetit shqiptar. Java Italiane e Kulturës ka nisur më 1 qershor për të mbyllur siparin më 7 qershor. Ky ishte edhe materiali që kishim përgatitur, kemi publicitet, kthehemi shpejt.